Partia Demokratike ka denoncuar sot atë që sekretari i përgjithshëm Arben Ristani e ka quajtur korrupsion elektoral dhe blerje votash si praktika kryesore të zgjedhjeve të 21 qershorit të evidentuar edhe në raportet kombëtare dhe ndërkombëtare. Ristani tha se sot po ju tregojmë një aferë të pastër korrupsioni të blerjes së përpara zgjedhjeve të një kryetari komune për të shërbyer kandidatit e Ilir Metës në Cerrik. Korrupsioni elektoral dhe blerja e votave janë evidentuar si praktikë kryesore e zgjedhjeve të 21 qershorit nga raportet kombëtare dhe ndërkombëtare. Sot do ju tregojmë një aferë të pastër korrupsioni të blerjes përpara zgjedhjeve të një kryetari komune për të shërbyer kandidatit të Ilir Metës në Cerrik. Agron Hysa, ish kryetari i komunës Mollas, nuk i përkiste kësaj mazhorance para zgjedhjeve, por ai kaloi me Ilir Metën dhe Edi Ramën pasi kompanisë së tij u dha në mënyrë të pastër korruptive një tender prej 8 miliard 684 milion lek për rikonstruksionin e rrugës Elbasan-Banj në fillim të qershorit. Në këmbim të këtij favori financiar miliarda lekësh, kryetari i komunës u rreshtuan krahët Ilir Metës dhe të kandidatit të tij për Cerrikun. Dhe kjo dëshmohet nga dhjetra foto takimeve elektorale që ju mund të shihni në ekran. Vetë tenderi ka shkelje dhe abuzime të rënda ligjore. Firma e shpallur fituese ka dhënë ofertën me çmimin më të lartë, ndërkohë që kompanitë të tjera u skualifikuan, ndonë se kanë dhënë oferta më të ulta, siç pasqyrohet në këtë dokument. Ky është një korrupsion i skajshëm me paratë publike dhe një hajduteri tipike e markës Rama dhe Meta. Sigurisht fituesi ishte i paracaktuar dhe ndërkohë Agron Hysa u zhvendos politikisht nën strehën e fundit maskareve duke punuar në fushatën e LSI-së për bashkinë e Cerrikut. Ky rast i pasur korrupsioni politik dhe financiar duhet ta vërë menjëherë në lëvizje prokurorinë. Por është vetëm një nga rastet e këtij regjimi të korruptuar që tenderon dhe jep koncesione miliarda lek për miq dhe klientët nga rrugët tek burgjet, nga shëndetësia në ekonomi, në tatime, dogana e në çdo sektor publik, ndërkohë që zhvat edhe kacidhen e fundit nga xhepat e shqiptarëve të pamundur.